Përshëndetje gjithëve. Sot ju kam ftu për me një tregu për peticionin që po zhvillohet tek Universitetet Publike në kuadër të iniciativës të sindikatës pedagogëve të punojësve të Universitetit të Shqipërisë. Është parimru një ditë proteste sot në Tiranë në Universitetet Publike dhe është parimru bojkoti i fillim vitit akademik, nëse nuk zbatohen kërkesat e përcaktuara nga sindikata. Kërkesat janë thjeshta, janë bazike dhe kërkohet thjesht që të rritet rrogët, përmirësohen disa kushte fillestare për sa i përket rrogës, për sa i përket trajtimit financiar të punojësve të administratës të universitetit dhe punojësve akademik, dënimës akademik dhe përmirësime në legislacionin e përsa i përket që i përket dhe Ministri Sërsimit. Fidhimi është, pa, kena vetëm 3 ditë që kena fillu me shpërndo pëtësorin dhe kena një konsensus të rrëth 70% dhe në rritje. Pra shikohet që deri ditën kur do kështë parë një mëru protesta, bojkoti, përqitë mësimon që se nuk plëtson kërkesat tona, të arrim në konsensus të plot. Aktualisht pëtësori po shpërndata në dy fakultete që kanë fillu sot dhe është firmos mbi 70-80% nga pedagogët, punuesit akademik, pra punuesit administrativ dhe punuesit nims akademik. A një afa që ministria duhet ka të nësën pra brënda kise e përgjurë? Teknikisht, kur një kërkes dërgohet nga sindikata, ministri është detyruar të ftojnë në takim dhe të dëgjojnë kërkesat sindikatës për të arritur një marrëveshje. Shpresojmë që kjo të realizohet, nëse nuk realizohet, është parimor bojkoti i procesit mësimor. Do të qenë se në një periudhë kur po deklarohet publikisht krizë ekonomike, jo vetëm Shqipëri, por edhe më që nëse do të kërkohet nga profesorët shqiptarës një afat më i gjatë, pra 20 vite akademik do të pas të rishihet në buxhetin e vitit dashur. Do të jeni dakord për këtë? Sigurisht jeni në dispozicion për këtë pikë dhe në kërkesat tona janë minimale. Është kërku Ministrisë Arsimit dhe Ministrisë Financave që të ulim në tratativa dhe të vendosim një periudhë se kur do të fillojmë, nuk jena e dim shumë mirë që është periudhë jo e mirë, por kjo njëkohësisht është një periudhë jo e mirë edhe për familjet e personave që punojnë në administratë publike që janë pjesë e procesit mësimor në universitet. Dhe kjo kërkup një kuptim nga të dy anët. Kërkesat tona, siç e thash, janë minimaliste, që nga viti 2017 nuk ka pasur asnjë adetim me inflacionin, pa bën 5 vite me inflacion mesatarisht 2%, sidomos ky vit parashikohet më i vështirë sepse aktualisht inflacioni është dyshifruar. Kjo është kërkesa.